Live from Tirana. Live from Tirana. Atalanta tani dua të ndaloj pak të çifti, Heidi dhe Romeo, por para se të kaloj të çifti në vetveta, një gjë që ndodhi gjatë primit të shtunës ishte që shpeshherë Heidi është aluduar nga banorët e shtëpisë si që ka flirtuar me djemt. Më duket se po e kanë kapur me Hedin për këtë punë flirtimi, po edhe nëse ka flirtuar, mirë ka bër, vajzë re është, single ishte. Mhm. Paktën në fillesat e shtëpisë. Dhe shiko, Hedi vjen nga një kulturë tjetër, nga një kulturë italiane. Vëndër, është e hapur, është drejt për drejt. Shtëpi nuk e ka problem. Ndoshta ajo nuk e ka flirtim, por e ka mënyrë sjellur. Këtë doja të të bëja pyetje. Vajzat e bukura përgjithsisht i keq interpretojnë të tjerët, sepse ajo ka një sjellje të lirshme dhe njerëzit e marrin sikur ti po flirton me dikë. Dhe ndoshta është një gjë që i persekuton në thonjza vajzat e bukura kjo. Është një gjë që unë personalisht e kam kaluar në ndërkurën time. Unë vërtet jam lindur dhe rritur një pjesë jetës në Shqipëri, por pjesën tjetër që shkova jashtë, më ka ndodhur fikse në periudhën kur unë, si thua, po kryeja karakterin tim, më zhvillohesha më shumë. Dhe ishte periudha që unë isha më e re dhe po udhtoja, po shikoja, po shijoja jetën. Dhe ndërkohësisht po studioja. Dhe kur u ktheva, dhe pash mënyrën se si unë tashmë kisha një qasje tjetër derbot. Nuk është se të ndryshoj jeta dhe ndryshova 180%, por përsëri isha më e hapur për të folur për gjërat që këtu mund të ishin pak më tabu, por brenda kornizave shqiptare, gjithsesi se unë e dija ku po vija. Nuk isha nga ato të dilem një flamur në dorë. Dhe të njëjtën gjë më ka ndodhur edhe mua, mjafton të jesh një njeri i sjellshëm që thjesht jep muhabet, qesh me dikë dhe gjatë ta marrin për një flirtim. Ndoshta edhe Edi i ka ndodhur kështu, se teknikisht me sekonda nuk është se e kanë parë, por në vjetë përgjithshme kur e kanë parë, më është dukur sikur ajo thjesht ka qenë e sjellshme, e qeshur. Dhe madje edhe një herë më duket kur meritoni tha, "Asi që ka dashni." Edi po lante pjatat, në mos gaboj diçka apo po gatonte dhe e fajë qeshim. Dhe është një mënyrë ti do thuash që dikush më tarë fozoi. Shkret normale. Asu nuk refuzoj në atë mënyrë, dhe unë qesh dhe i vazhdoj punën time, në kuptim e refuzoj me stil, si të thuash. Ndoshta e kam marrë si feedback që shikoj se jo, nuk tha. Ndosht pra gjithmonë ky kesh kuptim. Ndoshta tani dua të ndal pak tek çifti, që duket sikur unë dan, por ndërkohë prap jam bash dhe mua m'pëlqejn shumë personalisht ata të dy. Por po shikoja dhe Romeo, do të thonë ata edhe pse thonë që janë ndarë si çift, prap duket që e kanë xhan njëri tjetrin, kalojnë shumë kohë me njëri tjetrin. Romeo i kishte bërë edhe dhurata, po shikoja më parë, shumë kreativ në ato momente se me letër alumini kishte krijuar ato syzet e veçanta për Heidin, edhe po bënte edhe humor se këto janë syzet e së ardhmes. Si po i sheh ti në çift? Nga çiftet e Big Brotherit, ndoshta nga këto tre Big Brother që janë bërë, mua më duket çifti më lojtar. Romeo dhe Heidi. Ato kanë një ndjenjë, nuk e diskutoj. Kanë pëlqim dhe është për të pëlqyer ajo, është një vajzë për të pëlqyer, ai është një djalë për të pëlqyer, për nga ana fizike, për nga sjelljet. Kanë të dy titët pak a shumë botë kuptim. Janë të dy personazhe që i shkojnë dhe në karakter, por që mund të dy nuk i kam gjuar ndonjëherë të shajnë me fjalë pista ose të kalojnë kufi që kanë kaluar personazhe të tjerë. Fjala më e madhe dhe më e rëndë që thot Romeo është je i keq. Je i keq. Vërtet. Gjykojnë sa dush për sepse gjykojnë shpesh jo po nuk di apo por ai nuk shan dhe mua e vlerësoj për këtë. Pak të për këtë është një gjë e mirë. Unë jam nuk jam njëri që vën dukje zakonisht të këshiet, zakonisht tentoj të shoh të mira tek njerëzit sepse më ngroh kjo gjë dhe dua edhe që të tjerë të shohin të mirat tek unë. Dhe Heidi njëkohësisht po ashtu. Por që janë lojtar janë, edhe kjo prapë gjë e mirë se ato janë Big Brother. Unë do t'i doja të shikoja shumë kur të dalin jashtë, ato qëndrojnë dhe me shpirtja uroj që të qëndrojnë. Por kush po luan më shumë? E di si është problemi, ato po luajnë të dy. Edhe ky është një problem, sepse nëse bëjmë një studim për gjithë llojet e çifteve që kanë qenë Big Brother, zakonisht e vërtet që janë lojë dhe të tjerë mund kanë pasur idenë që janë lojë dhe po e luajnë dhe po përdorin tjetrin për lojë. Sepse sa vinë, fillojnë dhe i piketojnë personazhet që duan të lidhen.
pra i vinë me qëtimin qartë, asë një person që mund të vidhe të thoi, unë nuk do lidhëm këtë Big Brother, duhet rri pa lidhëm për të reguar që unë fitoj dhe pa u lidhëm dhe pa pas histori i dëshurie. Dhe kam përshpipin që Egla ka fituar më shumë pik, po them, në publik, se nuk është sepse është një vajzë fort, që po luan vetëm, dhe do... po luan me këdo, pa u lidhur, dhe nuk është e vetëmja, po të marrësh. E vërtet, po, unë do doja shumë që nëse unë do isha, unë do doja të isha një rast i tillë, sepse sidomos në rastin e një vajze të tillë, do të shumë do sulmohej për rastin e lidhjeve. Ti tregosh që e bën dhe pa lidhje është wow. Po thoja për lidhjet në çift. Po ti shikojmë rastet, çdo rast më përpara ka pas gjithmonë një lider dhe një follower. Jo që për të ulur followersin apo në rastin konkret kanë qenë gjithmonë ndjekësin, në rastin konkret përgjithsisht kanë qenë femra, por jo në rastin e Angelit, Angeli ishte lider. Dhe Darksi e dinte këtë gjë. Dhe ai nuk e pat për problem sepse ai e donte dhe ajo e donte dhe kishte një jetë pastër dhe mua m'pëlqeni shumë. Evel ai e dinte që natyra e saj ishte e tillë dhe e lejonte ta bënte atë, nuk ishte problem. Dhe ajo ishte një rast që mua më ka pëlqyer shumë si ndodhi. Mm-hmm. Një rast tjetër për shembull, që ishte një lojtare shumë e mirë Angel, atë gjeti të dashurinë dhe vazhdon të shijojë dashurinë. Rasti i Luizit ishte Luizi superlojtari. E kupton? Mm-hmm. Rasti tani janë të dy dhe ato si ku një kohë si ishtë duan të vënë balancat mes lojës dhe duan të din kush është lider dhe vetë mes tyre. Edhe nuk më duke se u kjo barazim e shumë perfekt për që në barazim, që ndronë ca kohë, po paset dikush duhet marri frenat e lojës më shumë bi tjetrin. Edhe ato janë barazim. Edhe pra ende nuk është njëri që të ketë marrë më shumë se sa tjetri. Mendimi im, ndoshta edhe ka kaluar ose kalojnë dhe luajnë në situata të ndryshme, luajnë disë nivellet, por përgjithsisht nuk është vendosur një leadership i mirëfillt për shembull 90-10 ose ku të thonë njëri tjetër 100% lider, tjetri tjetër 100% follower ose 60-40 për shkak. Pa ulur. Nuk ka të tillë, janë edhe atë aty. Çifti tjetër, Meritoni dhe Ilnisa. Si po ishte tani, sepse në fillim ishte ndryshe edhe me intensitetin e lojës dhe me gjithë ndodhit që ndodhin, fillojnë të ndryshojnë edhe çiftet. Ishte si një çift lojtarësh edhe këta. Ato kanë qenë lojtarë që në fillim, gjithmonë, por Ilisa ka qenë lider. Vazhdojmë prapë teoria ime, mos ma kopjoni, është vërtet. Ato kanë qenë të dy lojtarë, si në rastin e Romeos dhe, por lider ka qenë Ilisa, dhe është Ilisa, ende lider. Pavarësisht se tani më ato nuk po përdorin më pjesën e dashurisë tyre, sepse si thua u zaurua dhe ato nuk kanë çfarë ta luajnë më për të luajnë më mbi emrin dashuri. Dhe po luajnë tashmë tani më për lojën. Ato ende janë bashkë në lojë dhe si thua lidhen për në lojë, po luajnë me gjëra të tjera, tani më se ku konsumuan si thua. Ndoshta luajnë me këtë aleancë, no? Ose luajnë si me aleancë dhe edhe kur si thua momentet e tyre të dashurisë ose të qëndrimit bashkë, të kokole të gëdheleve që japin, këto quaj unë dashur. Mirë, njeriu ka nevojë për këto, dhe mirë është kur i gjen. Ato i japin, por nuk e përdorin më për lojë, dhe sikur si kap më as kamera më për këtë punë. Ajo është pjesa e vërtetë. Se tek e fundit të gjithë kanë nevojë për dashuri. Dhe kanë filluar të luajnë, ndërsa Romeo dhe Heidi janë ende të luajmë si ato të dy, apo të luajmë mbi dashurinë. Apo të rrim dhe dashurohemi dhe kjo këputësh. Nëse drinë dhe jeve të për dashuria ty mbarove. Dhe ato e din dhe janë të dëzuar. Por këtë dëzim duhet të ndahet. Së shpeti duhet të vjetë frerë. Dikush duhet marrë liderën dhe të shëndrën bashk. Ose po vazhduan kështu të konsumohen. Në fund fare, edhe pse janë jashtë, janë në qendër të vëmendjes dhe mua më duket sikur tani e kanë më shumë qendrën e vëmendjes duke qenë jashtë shtëpisë së Big Brother dhe kam fjalën për Bardin edhe për Sarën. Dhe e gjithë, okay, Bardi ka qenë dhe në Fan Club edhe i ka sqaruar ato pikë pyetjet edhe nuk është shprehur shumë në lidhje me menaxherin, por u krijuar një lloj trekëndshi që bëri që të dy ata tani po shijojnë këtë pjesën e famës jashtë. Mm-hmm. Si ke parë ti këtë marrëdhënie dhe gjërat që kanë ndodhur së fundmi? Mua më pëlqen që tani më po marrin vëmendjen e duhur, siç e ka merituar çdo personazh që është Big Brother meriton të ketë kaq vëmendje. Për gjithë hirin, lojën, sakrificat që ka bërë për qenë aty, tensionin, durimin, nervat dhe çdo gjë. E ka marr jashtë. Bravo i qoftë. Më pëlqen që e ka marr. Mua më pëlqen, shiko, unë Sarën e di që është vajzë e zgjuar. E di, nuk është e njoh, por e kam parë në pak me lojën po, që ajo ka bërë. Po e kam parë të më zhdukur vajzë e zgjuar dhe është vajzë e zgjuar dhe e di që ajo
nuk i shpëton gjë nëse do kishte mundësi ta bënte, por momentalisht ajo nuk po luan. Ajo tani ka ndodhur disa gjëra që janë shumë të prekshme dhe uroj që mos ndodhë askush. Rasti për shembull i babait ishte një gjë që mua më dhim si femër dhe do doja shumë që të mos i kishte ndodhur asaj dhe askujt. Rasti për shembull i ne vëm pikpyetje, nuk vëm mbi këtë, ne vëm pikpyetje në lidhje me menaxherin. Sepse themi apo e shfrytëzojnë si famë. Edhe nëse janë duke shfrytëzuar, bravo i qoftë. Janë të rritur të dy, të tre, domethënë. Të tre, po, në këtë rast. Nëse e kanë bërë me plan, bravo i qoftë, por nuk mendoj që Bardhi do pranonte të bënte një gjë të tillë. Jo vetëm Sara, jo, normalisht ose po, por Bardhi është më është në mes, të thuash, të dyve dhe nuk besoj që ai do pranonte të luante. Ndaj dhe hedh më shumë ti poshtë hipotezën e të lojës. Do shohim si do vazhdojnë, nuk mendoj që Bardhi do kthehet më me atë njerëz, sepse vetëm për hir të sjelljes së majsa un kuptoj që ai është si njëri të si karakter, edhe çfarë lloj gjëje të ndodhet me Sarën, ai nuk do kthehet më se ka një sjellje, ka një kulturë që mua më pëlqen shumë, si ai dhe Sara. Atalanta, unë dua të të falenderoj shumë e dashur që ishe me mua dhe jam e bindur që do rishihemi sërish. Më shumë kënaqësi. Ditën mbar në vazhdim. Gjithashtu. Mirë, ne do të shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi sërish.